Ti je repist i talentuar. Kush ka qenë modeli yt i preferuar për të ndjekur në këtë fushë? Themi modeli që ke ndjekur nga repistat që ke parë vërdall, themi të huaj apo shqiptar pse jo? Shqiptar për momentin Të huaj, nuk ka rëndësi. Zakonisht nga të huaj të ndodh. Dua e dashuroj, domethënë si më thënë stilin e Lil Wayne-it, më pëlqen trutë e 50 Centit, dhe më pëlqen stili Jay-Z. Stili Jay-Z. Në rregull. Atëre, ti ke një ndikim shumë të madh tek adoleshentët, tek ata të cilët janë moshën kritik. Po. Okej, në rregull. Eh, ç'është kjo lufta OTR të ba, ç'është? OTR po vërtet s'di. Je lufta. Tani ti jemi reali. Ka një grindje të madhe ku simboli njërës je ti, simboli tjetër është dikush tjetër që përmendon. Atëherë. Nga ka ardhur një gjenezën, origjinën e saj, s'besoj që e ke thënë diku tjetër këtë. Jo, nuk e kam thënë asnjë vend. Biles në vjemi që i bën këto pyetje. Mund të dëgjuar me gjithë sallën, ju lutem të dy dhe unë dhe Noizy. OTR është grupi, domethënë i formuar nga unë vitin 2000, historia nuk e pata shumë, po TVA është grup në Amerikë, i formuar në Amerikë. Po. As vetë nuk e di, domethënë bashkë më kryesorët nuk kena kap në një tjetrin, po gjuhën të të themi në thojza fans ose këto që kanë qef OTR-in, këto që kanë qef të grupin tjetër çfarë po thap. Unë çfarë do gjë që kam thonë unë e kam mbajt. Kur kam thonë që do shkoj atje, do shkoj atje, kam shku. Ato thonë ne do kthehemi në shtet, do kthehemi sa t'i bëjmë letra, do kthehemi sa t'i marrim pasaportat, i kanë marrë letrat, i kanë marrë pasaportat nga fjalët e tepër që kanë folë shumë nuk kthehet dot as vendin e vet. Nuk kthehet. Kjo është falso. Kjo është falsa. Mirë, ç'është unikatili? Ç'a ndodh midis teje dhe unikatilit? Ti je simbolit, domethënë i OTR-it, ai je simbolit të VA-s. Ç'a ndodh midis teje dhe atij? Midis me atit s'no sen, ai s'ka kur qysh më ushti me mu. A jo se, jo Jo se... çfarë ka ndodhur kjo? Një sekond, një sekond. Një sekond, një sekond. Një sekond. Qetësi. Jo, kur të kemi unikatilin këtu, keni. A, ashtu dhe. S'vje këtu e. S'vje se jeton në Amerikë. Tani më shpjego pak këtë faktin. Çfarë ka ndodhur midis Ai teje flet, ai flet për Skënderbeu, unë për Balena, unë flas për 2010 nga dal laptopa, e kupton? Është punë. Po mirë, dakord, pse jeni ngacmuar ju dy? S'ka s'mon në momentin kur as A, mos shikoj sekond. Se mund ti ke për njëjtat probleme ke edhe me Tingulli 3, me Getoarin, apo jo? Një sekond. Mos ndoshta ti ke provokuar duke qenë se ke një grup shumë të fortë, një grup të themi i talentuar je. Mos ndoshta ke provokuar gjithë këto grindje Ka ardhur koha për të pastru çantën, e kupton? Ka ardhur koha. Janë nga 30 vjeç, unë jam Je i ri, e? Smundja e re, e kupton? Je virus i ri. Virus i ri. Shembull do pranojë të njëjtin gjë të ditë një Noizy. Shqipet e përgjame Unika. Atë kujtohen krejat ma të mdhaja. Katili klepto Shqipet përgjakshme Si me kon 20. Një në shqipet e ngajnë tura ura. Si ka marrë malli në një sene prej kankura. Rekord okupatori forit E kej Viktori që kej shumë i doj, po se pranojnë pizorit. Se gëzojnë me gishta ngoj i lojnë si për para. Gjinga shpejt arrojnë që najlojnë ma këqia para. Se që folë për Skënderbejn, e që qësurë me Lil Wayne, e që qëtë se e pikres. S'ja vjell kërku i dejn. Që shumë rap për bejn, kërë bojnë.